Ti je diamanti dhe prurin i shtëpisë. Po si mund ma thuash mua pa familja të dhe vazhdo me Riolën, me iskelimet për të më goditur mua, me manipulimet për të më gjëra shëmtuar mua, nuk më shëmton dot. As ti të shëmton sjellja jote, o nderuar. Mbyllë, ti mbyllë se ti të zhduku. Mos thuaj mbyllë më sa. Mbyllë ti të zhduku. Normalisht që them zhduku. Nuk më zhduk dot ti mua. As ti as një shitse ty. Hipokrite, erdhe ku me lloj-lloj skemash. Skema mund t'in kokën tënd do ndërruar, ha ktheu viktimizou çik. Mos mbrek mua, mos e bëj mua atë gjë. Viktimizou çik. Shkoj çaj tani te dhoma rrëfimit. Çfarë të bëj? Shkoj çaj. Shkoj çaj. Po nëse çaj un vaj me det, imagjino çfarë bën ti. Po normal se ja këto. Po i vaj me det çfarë bën? Profesion po ti e ke një real. Imagjino çfarë bën. Ti. O zemra ime. Imagjino, imagjino. Morë zemër tani këtu, se do futemi brenda do të kalosh prap një çekuilibrim. Hajde futemi. Po ti je hipokrita. Ashtu? Super hipokrita. Ai thret vetes zemër. Hipokrita. Ai thret vetes zemër. Vetëm hipokrita nuk jam. Ai thret vetes zemër. Dhe jo ti, po 100 si ti. 100 si ti. 100 si ti nuk guxon. Po i thret vetes nuk më trembi 100 si ti. Thirri vetes si ti. Kaq. 100 si ti. 100 si ti. Në këtë shtëpi. Kaq. 100 si ti. S'ka 100 si un. Inshallah s'ka 100 si ti se bot do ishte. Si do ishte. Prandaj sa po erdhe vije dhe bëja ato që bëja. Ça bëja ato? Mendon se ke strategji të bukur po respekt me kishte ka njëri po i poket në këtë strategji. Un konfrontova Eglën për ty, duke menduar se marrëdhënia është e dërsjellë. Ti ke probleme të tjera, shko zgjidhi jashtë. Shko zgjidhi jashtë. Do të bësh edukatorën dhe nxënësin. Nuk jam nxënësi jot. Nuk jam nxënësi jot. Në momentin që ti ngretonet me mua, un nuk të flas. E pam që ti ngritonet sot. E pam, a ishte bileta ime e kthimit. Po. Po. Pa të vërtetë. Bileta jote e kthimit. A ishte vërtet? Edhe të vërtet tani. Po sigurisht ishim të tremoj të dëgjuam. Se aty brenda the. Ti ke frikë me brenda që e tha brenda. Më i përdor gocat si lodrat tua. A vash të dorëzove. Po dhe po urrëzova zbitë këmbët e tua. Nuk kam nevojë të përdor njerëj. O Rola. Por as vetën se përdor si shpoj përdor ti në formën më të neveritshme. Ti përdor më të ulët. Por ti përdor veten, imagjino. Unë s'kam nevojë të përdor asnjë. Unë vetën e kam nën kontrol, nuk e përtoj. Ta vazhdoj të diskutim me ty. Vazhdo monologun të. Turp. E di se sa turp më vjen? Vazhdo monologun të letrar. Ma, do të që ku i libruar, jeti. Jeti, por nuk bën do të ti rolet të tjera. Sepse kaq mund të bësh. Dhe maksimumin edhe sot, duke më thënë, zhduku nga shpia, zhduku nga shpia, zhduku nga shpia. Se ku zhduke mu nga shpia, nuk e diti. Ta kanë thënë dhe tjerë para nuk meja. Nuk e diti. E dyta, në momentin që ti, në momentin që ti thua ti mund të thua ajo të duash. Shtëpia e thu dhe për mua dhe për çdo banor. Por tu ka kamera, nuk e po sa po e the. Po këtu ka kamera. O zot, po këtu ka kamera. Kokra. Këtu ka kamera. Tu ka kamera. E kupton? Si thotë të këtu ka kamera, se kur thotë të vërtetën dhe po i doli video do ndarojnë. Po qërë video do ndali muani? Qërë video do ndali? Oso që producentve që... Ti them në me emra. Edi, përshëndetje Manush. Ti mundesh ta kthesh si të duar situatën. Po përshëndes me emër unë, mojzë kam cip. Ti mund ta kthesh si të duash. Pamoralshme për çmtu. Po doli njëri këto i kam bërë një gjë të pamoralshme, me arrit këtu un jap çat dush ti. Ne përshëndes me emër. Po çfarë mund t'japësh? Çi tha?